si kanë qute komuniteti. I kanë qute njerës të vetë për me forcu strukturat kriminale. E shka ka bo qeveria, të bëndë qeverit e kalume, i kanë forcu strukturat kriminale në Kosovë. Edhe ata janë fuqi zu, edhe qytetarët kanë met kur pa përfitu as një sen. Sot dolin raporte të shoqërive civile në veri të vendit që thojnë mbi 70% të popullatës të sërbe në veri të vendit skuqzojnë me dhonë një mendim politik. Është një parti politike që e ka veç Korea Veriut. Që kjo është suksesi që ka qenë përpora. Kjo është gabim, edhe kjo është thy. Po, edhe ta, jo, nuk është thy. Edhe kush do që thot, ma mirë o konë përpora, është me thonë, me këthyra Dojqiqin e Veselinovicin. Po, nuk është thy, se asë një sërë, 13 sërë do lenë votu në zjedhje, veri. Po, po, pse? Pse? I o përgjegjen thirjeve për bojkot listës sërbet Beogradit. Po, spip, okej. A shku në për 3 dit, mbi 150 vetura, 3 ditë rënë, kanë shku me i këthy targat PKM në targat të Republikës Kosovës. A din të këto? Po e di. Qashtët. Të mund, që ta sërbë, po dojnë me ik pe qëty në strukturave kriminale që ne jenë atu i liru ka pak a pak, 500 vetura janë përkëthy në RKS, ata po shkujnë pja kolin veturat, nuk o që janë t'ju bindë atyne, ata janë t'u friksu pi dhunës e terrorit që janë të ushtru strukturat kriminale në veri që nejnë atu i luftu mësë milion më u këthim pushtet. E na sot i mojnë a largë që ashtë maleshën ka me frimu komuniteti sërbë atje. E qëtë punë e ka bo Zoti Kurti, t'u javnoll kontrabondën, t'u javnoll bizneset e kriptovalutave që kanë posë shqiptorë bashkë me sërbë atje, kontrabondën e modrave që kanë posë shqiptorë bashkë me sërbë me qëta Veselinovicet atje, që javë kena noll porët e qeveris, edhe lista sërbë ka qenë Ministër Akiqi, asë një projekt të vetëm se ka prunë qeverin të unë me thonë që qëtë projekt, e kam, si përfaqësues apo, janë konë 10 deputet listë sërbë me orët, me thonë, dëgjoni, na i kena në qëtë projekt, po dojna me shty për pora, ku botë amandamentet e ligjit, e me thonë, po dojna qëtë projekt për me shty me përmirësu jetën i qytetarëve sërbë në veri. Asë njëherë s'ka ndodhë, asë një projekt të vetëm, që të regon që ata nuk janë përfaqësues të sërbëve. Edhe ata ta thojnë vetëbe, ata janë përfaqësues të Vučićit. Po dihet. E po, prandaj, na s'ban me lyp mu këthy ata me kopë pushtetit. Na du të mi qliru sërbët pe shtynë kriminelve, që ata me frujë mjëllërshëm, edhe na jemi të gatshëm me investu edhe me konë pjesë integrume mrena Kosovës. Këto s'ja kalonë Vučićit. Se si bindin institucionet e Kosovës, ata sërbë pra të dilin në zjedhje. Jemi të e bo. Në zjedhje, sepse vetën 13 ishte numri i përgjithshëm. Qërët ashtë matematikën. Puna ju në mirë, e shtynë raportën në ndërkomtore, na ka quta liberalizimi. Tash liberalizimi, që shë ka ndodhë, shumë interesant. Liberalizimi, i liberalizën edhe sërbën në veri. Tash sërbën në veri, dojnë me udhëtu lërshëm, së kërë gjithdo qytetor tjetër. Se ta smujnë me pasaport sërbis. Në Kosovë, smujnë me udhëtu. Vëqës kështë e thënë që do të mëndohet tja bëjtë mund shumë. Sënë e banë. Tash, ata kanë fillu me kërku dokumentat Republikës Kosovës. Në mund, suksesi jun, puna e mirë, po shpërbleta ata dhe kjo i qënë ata, se integrimi vetëm, për me li udhëtu lërshëm, ka me qenë pasaporta e Republikës Kosovës. Një i dështë me torgat, ata e në bindë që mi morë torgat. Problemë është të dhuna e terrori që po ështërët, e që na jemi të i luftu në stop. Do mund që kjo është beteja që e kena me ta. E kjo tash du të me dollë, opozitë e pozitë me thonë që si janë të dollë, foj është të Vučići. Adresa është një dhe e vetme, këto e dinë, edhe bashkësia ndërkombëtore. Na s'kena nevoj me bëtë debat tjetër. E tash, kalzoma mund t'i një arsye, pse nuk i gëzohet Vučići liberalizimit edhe Këshillit Evropës. Po normal që si gëzohet. Pse? Po si gëzohet, s'është kundështori Kosovës. Jo, gabimo. Nuk do nëjë fare. Këshillit Evropës i avancën edhe më tej është instrument shtes për mi avancu drejtat e njërit. A shështu? Dëmon, nëse një sërbë... Qëllim kërësore atë e ka. A pajtum. E tash për cilë e logiket. Nëse një sërbë, jafshkelim të drejta qysh po pretendon Vučići që na pi diskriminojmë sërbët. Ata ka një instrument shtes në Këshillit Evropës për mua nku e Këshillit Evropës i mbru në gjikota Strasburgë. Ata qështu ajo. E cilë e logika, mësë më nalon e me Këshillit Evropës. Për është kak se a i zëdën. A zëdën mi liberalizu, dën mi mojtë sërbë të shtypën për me mujtë mi kontrolu ma letë. Se mosën e kontrolën ku e mund të shtypën edhe mund fukaro.
E çka liberalizimi? Po nuk është më rëndësishme çka dëshirën Vučići. Jo, është rëndësishme. Jo, sepse vendosja pikrisht kur kishte ardhur në pushtet, ose kur bënte opozitë për marrë në pushtet, thoshte që pse duhet të fol për Vučićin, pse duhet të fol me Vučićin, pse Vučići të përzihet në punë. Jo,